The location. Watch out. So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Shh. Two vets. Bus ani. Trai kam në ukshë të në rëpë. Ja, kam të të unë, pësë kam më vajnë. Bravo. Ushtë të rëpë. Luma, kam për. Head toward this point. Pa. I got supplies. Ta mora, na. Me. Bravo, bro. Ku? U dollë këtë që e bërë. A, po i kimu bëjmë poshë edhe në tjerëve, bro. Do sora në bërshme. Na, këtë të sakatojnë të të mërzisin, rëpë, që? Ikim. Në pasë me njëmë rëpë. A për shkojmë bërë më makinëm, anë kom. Se di ku anë kërë. Të shpia që do bërë. GG. Kjo kill mesajji kësa e super rëp. Me të shumë rëp. Opa. Maj, oj zëp. Oj stepi. Si e mësu me flëtëru të jetë shpët. Jënë të shpija t'i nëllëta e. E këtë që i shakëp t'i horë më kajku. Opa. Watch out! Marked a location. That's all, you do. A dish and you do. A egan, harder, harder. Marked a location. Watch out. Can you put both of them? Ti fu si bom të dhe? Shko në vaj. Në dhe. Në. Sorry. Marked a location. Watch out! Shkërë.
Heads, heads, drive, heads, yippee, yippee. Watch out, I'm really sorry. Look for that drive, drive for that. The line now of the last fool. Ne pruni edhe mjedhën, që a galana I nafë e pëshë. Marked a location. Pa dhe, më që... Hepni, hepni. Marked a vehicle. Room rob, how is it? You can best know what shot. Push out, Mara. No, spite it, Dallas. Watch out! Watch out! There are mutes. Shit, here. Se në mjështë, no. Cet, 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 cet. Cet, cet, cet. Happy, happy. Këka marrume. Në zombër se I presën. Happy, happy. Që të mojë? Watch out! Tako da shkash më motherfucker, gjenim një shumë. Kina dje poshtë. Përëpse në mjështë, no? Robinet. Mark the location. Come bog it, watch out. Fix a carbon state. That a spirit, you see, Macfus. Came in to our street. Watch out. Jova, but... Chuchuch. Marked a location. Bire, bire. Tle kje, tle. Dhe parku më sune. Ela. My own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanity.